konsiderueshme me inflacionit, rritje çmimeve në Kosovë, ku në prill të 2025 ka qenë norma rreth 3.5% inflacionit, kurse në nëntor u raportua nga Agjencia e Statistikave që ka arritë mbi 5.3%. Që nëse shohim si një agregat ose si një inflacion vjetor në vendin tonë që te kalon 5%, sidomos mbas që shohim kur dolën bizneset në tregët hapur të energjisë elektrike, e te kalon dukshëm edhe normën e rritjes ekonomike në vendin tonë. Pra komplet, rritja ekonomike në raport me inflacionin nuk është as rritje, as stabilitet ekonomik, është recesion, është prapakthim. Që nëse vazhdon edhe këtë vit edhe vitin tjetër, kemi me pat një stagnim ekonomik edhe eventualisht kemi me kalu edhe në recesion. Që nënkupton, bizneset do të kenë të hyra më pak, konsumatorët do të paguajnë më shumë dhe do të konsumojnë më pak, do të kemi rënje të numrit të punëtorëve, rënje të prodhimit, edhe në përgjithësi do të kemi një prapakthim ekonomik. Duke renditur pasojat